Kush na ka inatin, sigurisht e dini vetë vazhdimin. Miria ofron spektakël në dasmën e. Miria brajnjet për natyren e saj pa komplekse dhe atmosferën e mirë që kryon në parashitet e saj televizive. Se fundmi këngëtarja njohur ka qenë e ftuar në një nga dasmat bashkë me Naimi, Paltonin dhe trigonusën e djalit saj, edhe pse ishte mysafire, në një moment ajo kapi mikrofonin për të argëtuar të pranishmit me zërin e saj. Në një moment tyll ka kuqi, këngëtarja e dasmës po këndonte dhe bashkë me Mirien kanë ofruar një moment mjaft epik. Pjesën më pas, Kush na ka inatin, Don Zë Pas Zë ka vazhduar Miria duke ofruar plot të qeshura për të gjithë dasmorët, por edhe për gjithë ata që e kanë ndjekur videon virale në profilet e tyre në Instagram me hashtag